Nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV. Pa humbur kohë, njohim me zhvillimet e ditës. Vijon të rëndohet bilanci COVID-19 në vend. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se në 24 orë janë regjistruar 13 viktima dhe 737 raste të reja pozitive. Ndërsa situata në tre spitalet COVID e paraqitit të rënduar ku aktualisht po trajtohen 414 pacient, 10 janë në terapi intensive ndërsa 5 pacient janë të intubuar. Bilanci COVID-19 në vendin tonë sa vjen e rëndohet. Ministria e Shëndetësisë në përditësimin e të dhënave konfirmoi se në 24 orë 13 qytetarë të infektuar e kanë humbur betejën me virusin, duke çuar në total numrin e viktimave që për fillimit të epidemisë në 685. Bëhet me dije se viktimat e shënuara janë të moshave 54 deri në 82 vjeç, ku 5 qytetarë janë nga Tirana, 2 qytetarë nga Gjirokastra, 2 nga Fieri, 2 nga Lezhë dhe 2 qytetarë nga Shkodra. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 2470 testime, prej të cilave 528 janë testime që janë kryer për arsye depistimi, dhe kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2 737 qytetarë. Rastet pozitive ditore janë identifikuar në këto bashki, 396 raste të reja në Tiranë, 54 raste në Fier, 45 raste në Kavaj, 34 raste në Elbasan, 32 raste në Durrës, 31 raste në Korç, 25 raste në Lushnje, 23 raste në Vlor, 17 në Pogradec, 16 raste në Librazhd, 10 raste në Kukës, 9 raste në Kuçov, 6 raste në Tepelen, Malsi e Madhe, 4 raste në Berat, Mallakastër, Gjirokastër, Përmet, Sarand, 3 raste në Kurbin, Delvin, Peqin, 2 raste në Pug dhe 1 rast në Shkodër dhe Skrapar. Situata vijon të rëndohet edhe në tre spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se aktualisht 414 pacient po marrin trajtim, 10 janë në terapi intensive ndërsa 5 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë raportuar si të shëruar nga virusi 414 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 15469 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht Shqipëria numron 16.042 raste aktive me COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 32.196. Sulmohet me gur qendra e re shëndetësore në fushëmbret Elbasanit. Mësohet se policia ka ndaluar disa të dyshuar si autor të ngjarjes. Ndërsa numri 1 i Partisë Socialiste Taulant Balla ka shkuar në vendngjarje, nga ku fajsoi Bashën, Kryemadhin, Saliun dhe Metën si politikanë të së keqes, që po frymëzoi një klim negativ ndaj bluzave të bardha, duke përmendur dhe akuzat e fundit të bëra nga kryedemokrati Lulzim Basha. Qendra shëndetësore në fushëmbret Elbasanit e përfunduar vetëm 2 muaj më parë ka rënë preje një sulmi me gur. Ende nuk janë identifikuar autorët e ngjarjes, ndërsa nga pamjet e siguruara shihet qartë që xhamat e kësaj qendre janë të thyer. Përpos policisë në vend ngjarje ka mbërritur menjëherë dhe deputeti socialist Taulant Balla, i cili dënoi jashtë për këtë veprim duke fajsuar dhe Lulzim Bashën, Ilir Metën, Monika Kryemadhin dhe Sali Berishën, se po frymëzon një klim negativ ndaj bluzave të bardha. Në thirrjet e 2-3-4 politikanëve personifikimi skeqes në Shqipëri që të motivojnë njerëz delinkuent pa përgjeshëm, të cilët marrin guximin dhe të godasin me gur qendrën shëndetësore e cila i vjen në ndihmë gjithë banorëve të kësaj zone. I bëj thirrje Lulzim Bashës, Sali Berishës, Ilir Metës, Monika Kryemadhit të heqin dorë nga balta kundër bluzave të bardha në këto ditë vështira, sepse janë mjekët, infermieret, gjithë stafi shërbimit spitalor që po bëjnë një punë shkëlqyer në përballje me këtë armik ku motivimi i poshtër dhe i pisët politik çon në goditjen e qendrës shëndetësore, kjo është e papranueshme. Gjithashtu Balla gjeti kohën të reagojë dhe për akuzat e bëra nga kryedemokrati Lulzim Basha së fundmi për fshehjen e viktimave nga COVID-19. Dhe thirrjet
që motivojnë personat e papërgjeshëm, qoftë me historira morgjesh, me historira fshehje numrash të personave të vdekur, ne jemi Shqipëri e Shqipëria ka ca zakone. Dhe sipas zakonit nuk ka asnjë rast as i familje shqiptare që mund të fshehi personat që humbin jetën. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi është në kundër përgjigjur deputetit socialist Aulan Balla për historinë e qendrës shëndetësore të Elbasanit. Sipas Bardhit, kjo është një histori e re me krijuar nga vetë Partia Socialiste për të sulmuar sërish kryedemokratin Lulzim Basha dhe për t'i larguar vëmendjen shqiptarëve nga pandemia e COVID-19. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi është përgjigjur Aulan Ballës për ngjarjen më të fundit për sulmin me gur ndaj qendrës sërish shëndetësore në Elbasan, si dhe për fshehjen e numrit të viktimave nga COVID-19. Përmes një postimi në Facebook, Bardhi e ka cilësuar si një histori të re me ngjarjen në Elbasan, të krijuar po nga vetë Partia Socialiste vetëm për të tërhequr vëmendjen nga pandemia. Sipas Bardhit, Rama ende nuk ka një përgjigje për fshehjen e numrit të viktimave nga COVID-19. Edhe një herë Rama vazhdon të luaj politikisht me jetën e shqiptarve. Ai dërgoi Aulan Ballën për të krijuar një histori të re të rreme për të sulmuar Lulzim Bashën sepse nuk ka ende një përgjigje për fshehjen e numrit të vdekjeve të shkaktuar nga pandemia COVID-19. Edi Rama vetëm po përpiqet të largojë vëmendjen e qytetarëve nga vonesa e pajustifikuar në zbardhjen e së vërtetës. Ne përsërisim thirrjen ndaj prokurorisë të nisë hetimet për fshehjen dhe manipulimin e të dhënave për numrin e të vdekurve nga COVID-19. Kjo nuk është një çështje politike, por është një çështje thelbësore për të gjithë shqiptarët. Populli shqiptar ka aftësinë të mos bjerë preje manipulimeve të Edi Ramës, shkruan sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në Facebook. Ndërsa votoi për të rikonfirmuar sërish në krye televizjes socialiste për integrim, kryetarja Monika Kryemadhi tregoi publikisht se një nga qarqet ku do të garojë më 25 prill është qyteti i Fierit. Ajo që ra në sy ishte se Kryemadhi kishte vendosur një maskë me logon e LSI-së, për të cilën tha se nuk ja kishte mbledhur policia por partia që ta mbante. Pavarësisht kësaj, Kryemadhi bëri sërish thirrje se maskën duhet ta mbajë kush beson dhe jo nga frika. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka marrë pjesë në votime që po zhvillohen sot brenda partisë për zgjedhjet e kryetarit të ri dhe delegatëve. Para mediave ajo shpreh sigurt se do të jetë sërish në krye të LSI-së. U sot garoj për të rikonfirmuar mbas një periudhe të drejtimit Lëvizjes Socialiste për Integrim në këto vitet e opozitës, por po pres me padurim zgjedhjen e ekipit drejtues që do të vijë, të gjithë strukturave drejtuese që do të dalin nga ky proces, të cilët do të drejtojnë Lëvizjen Socialiste për Integrim në misionin e saj, që është një mision jashtëzakonisht kombëtar, do të thoja, për t'u dhënë shqiptarëve mundësi, punësim të mirë paguar, arsim cilësor, ulje të kostos jetesës dhe rritje të standardit cilësis jetesës. Doja të kisha një përgëzim shumë të madh për stafin e të rinjve tanë, për këtë proces të mrekullueshëm të votimit online, i cili ka qenë jashtëzakonshëm dhe për pjesëmarrjen e shumë të rinjve dhe trejave që sot edhe janë në emigracion për shkak të situatës, por që do të kthehen, por jam dhe shumë krenare për gjithë ata trinj të reja, për gjithë ata aktivistë socialiste për integrim, që sot kanë zaptuar, mund të themi, dhe kanë pushtuar zyrat dhe qendrat e votimit Lëvizje Socialiste për Integrim me një pjesëmarrje jashtëzakonisht madhe. Kryemadhi u shfaq edhe me maskën e kuqe të partisë kur nuk mungoi as batutat. Fakt, me sa duket partia ma mbledh, nuk ma mbledh dot njëri tjetër, dhe unë përsëri prap vazhdoj të mendoj që maska është një element që mbahet në ambientet të mbyllura, mendoj që maska është një element i cili njerëzit duhet ta mbajnë se besojnë, nuk duhet ta mbajnë se i kërcënojnë. Por mendoj që sot shumë e rëndësishme për gjithë ne është që t'i ofrojmë shqiptarve optimizëm, forcë. Shqiptarët nuk i mund as koronavirus, nuk i mund as varfëria,
nuk i mund as diktatura, shqiptarët janë një popull që brënda vete styre nuk kanë vetëm revoltën dhe forcën, por shqiptarët brënda vete styre kanë dashurin. Ish deputeti i Partisë Demokratike Bardh Spahia tha se heshtja prokurorisë dhe spak dhe mosnisja hetimeve për denoncimin e krye demokratit, se po fshihen shifrat e vërteta të viktimave me COVID-19, shton dyshimet se qeveria po bën gjithçka për të manipuluar të vërtetën. Spahia i bëri thirrje prokurorisë dhe spak të nisin urgjentisht hetimin. Sipas ish deputetit demokrat, kjo është e vetmja mënyrë që e vërteta të mos fshihet, të bëhet publike për qytetarët dhe përgjegjësit të japin llogari për para ligjit. Ish deputeti demokrat Bardh Spahia ka dalë ditën e sotme në një deklaratë për media, aty ku akuzojnë qeverinë se po mashtron për shifrat e vërteta të vdekjeve nga Covid. Partia Demokratike i ka bërë thirrje prokurorisë që të hetojë sa më shpejt numrin e viktimave nga koronavirusi, pasi sipas kësaj force politike ky numër është fshehur. Spahia i bën thirrje prokurorisë dhe spakut që të mos rinduar kryq dhe të lejojnë zhdukjen e provave, por të nisin urgjentisht hetimin. Që nga dita e ejte, kur kryetari i Partisë Demokratike denoncoi në emisionin Opinion shifrat e vërteta të vdekjeve nga Covid, prokuroria nuk ka njoftuar asnjë veprim nga ana e saj. Numri i vdekjeve nga Covid, sipas dokumentacionit që bëri publik zoti Basha, është shumë më i lartë se ai i bërë publik nga qeveria në komunikatat e përditshme. Fshehja e numrit të vdekjeve dhe dhënja e informacioneve të rreme për publikun nga ana institucioneve shtetërore është kriminale dhe duhet të hetohet. Qytetarët presin nga prokuroria të mos heshtë. Heshtja 48 orëshe e prokurorisë shton dyshimet se qeveria po bën gjithçka për të manipuluar të vërtetën. I bëjmë thirrje edhe një herë prokurorisë dhe spak që të mos rrinë duar kryq dhe të lejojnë zhdukjen e provave, por të nisin urgjentisht hetimin. Kjo është e vetmja mënyrë që e vërteta të mos fshihet, të bëhet publike për qytetarët dhe përgjegjësit të japin llogari për para ligjit. Është e turpshme përpjekja e Edi Ramës për t'ju shmangur përgjegjësisë dhe për dështimin katastrofik me pandeminë, si dhe për t'u fshehur pas punës heroike të mjekëve dhe infermierëve shqiptar. Partia Demokratike çmon lart punën dhe sakrificat që po bëjnë mjekët dhe infermierët gjatë kësaj pandemie të tmerrshme dhe dënon përpjekjet e Edi Ramës për të keq përdorur politikisht kontributin e tyre të jashtëzakonshëm me qëllimin e ulët të fshehjes të së vërtetës për dështimin e tij. Instituti i Mjekësisë Ligjore ka reaguar në lidhje me fotot e bëra publike nga morgu i Tiranës. Në reagim shprehet indignata për skenimin e bërë me fotografitë që janë nxjerrë në media nga mjediset e morgut. Instituti i Mjekësisë Ligjore shprehet se janë njoftuar institucionet e prore për këto operacion keqdashës dhe kriminal dhe shpreson që fajtori të identifikohet e të vihet përpara drejtësisë. Instituti i Mjekësisë Ligjore ka reaguar në lidhje me fotot e publikuara nga brenda morgut të Tiranës. IML-ja shprehet i indignuar me atë që ajo e quan skenimi i fotografive brenda morgut. Në emër të institucionit dhe stafit ton, shpreh indignatën për skenimin e bërë me fotografitë që janë nxjerrë nga mediat nga mjediset e morgut. Periudha që po jetojmë në punën ton, ashtu si për të gjitha institucionet e ngjashme në spitalet e mbar botës, ka qenë tetë e mbingarkuar. Pa dyshim që morgu nuk bën asnjë përjashtim në pamundësi për të sistemuar denjësisht të gjitha kufomat në mjediset frigoriferike në dispozicion, kur ka më shumë fatalitete, kur jemi në pamundësi të sistemojnë në tavolina dhe më pas në barela, dhe kush ndodh që të jetë më shumë vendosen me respektin më të madh në dysheme bashkë me sëndet vetjake të paketuara, pasi kryen proceset për kace në pritje që të dërzojnë familjarve. Por kursesi, nuk është rrëmuaja pareqitur në fotot keqdashëse të shpërndara në media, sendet personale që shoqërojnë trupat, janë veshjet e të ndjerit, të cilat përbëjnë kujtime të çmuara për familjarët. Është logjika më elementare të thonë se ky është thjesht dhe vetëm një skenim. Është e dhimbshme deri në neveri që autori i fotove është kujdesur të kryejë një shërbim të porositur për të nxitur panik dhe nxirr bluzat e bardha të institucionit. Ne kemi njoftuar institucionet e prore për këto operacion keqdashës dhe kriminal në raport me publikun dhe shpresojmë që fajtori të identifikohet e të vihet përpara drejtësisë.
Presidenti Ilir Meta ishte i pranishëm në dibër të madhe aty ku mori pjesë në ceremoninë solemne kushtuar 111 vjetorit të Kongresit të Dibrës, Kongresi i cili ishte piknisje kryengritjeve mbarkombëtare për liri dhe pavarësi. Gjatë qëndrimit të tij në dibër të madhe, presidenti Meta u takua dhe me krerë të institucioneve të larta qendrore e vendore të Maqedonisë së Veriut dhe përfaqësues të partive politike shqiptare. Presidenti i Republikës Ilir Meta ishte sot pjesë e ceremonisë solemne në 111 vjetorin e Kongresit të Dibrës në Dibër të Madhe, kongres i cili ishte piknisje e kryengritjeve mbarkombëtare për liri dhe pavarësi. Meta shprehet i lumtur që sot pranë motrave dhe vëllezërve të dashur të Dibrës së Madhe të kastriotëve, Ilias Pash Dibrës e shumë patriotëve e intelektualëve të tjerë. Gjatë qëndrimit të tij në Dibrën e Madhe, presidenti Meta pritet që takohet edhe me krerë të institucioneve të larta qendrore e vendore të Maqedonisë së Veriut dhe përfaqësues të partive politike shqiptare. Shumë i lumtur që jam sot pranë motrave e vëllezërve të dashur të Dibrës së Madhe të kastriotëve, Ilias Pash Dibrës, Josif Bagerit, Dom Nikoll Kaçorit, Vepi Dibrës e shumë patriotëve intelektualëve të tjerë për të kremtuar së bashku 111 vjetorin e Kongresit të Dibrës. Shefja infektivit Najada Çomo feston ditëlindjen. Ministra e Shëndetësisë Gerta Manastirliu dhe kryeministri Edi Rama në përmjet postimeve në Facebook kanë uruar Çomën në ditën e saj të lindjes, ndërsa theksuan se përkushtimi i saj është frymëzim dhe vindarse me shumicës së shqiptarve që punojnë dhe u bëjnë ballë provave të jetës. Sot shefja e spitalit infektiv Najada Çomo feston ditëlindjen. Ndryshe nga vitet e tjera, ajo është në krye të detyrës duke u përkushtuar pacientëve të infektuar me COVID-19. Ministra e Shëndetësisë Gerta Manastirliu, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, i ka uruar ditëlindjen kundër të tjera shprehet se Çomo meriton përqafime nga të gjithë për përkushtimin e saj. Fjalët nuk do të mjaftonin kurrë për të falënderuar këtë grua të fortë, e cila është vënë në krye të vijës së parë të frontit, në një prej betejave më të vështira me të cilat është përballur ndonjëherë shëndetësia dhe shoqëria shqiptare. Edhe 100 profesoresh Najada, shkruan Manastirliu. Edhe kryeministri Edi Rama ka uruar shefin e spitalit infektiv Najada Çomon për ditëlindje. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ai shkruan se përkushtimi i saj është frymëzim dhe vindarse mes shumicës të shqiptarëve që punojnë dhe u bëjnë ballë provave të jetës. Forca e shembull të saj sot është frymëzim dhe vindarse mes shumicës dërmuese të shqiptarëve që punojnë, rezistojnë e triumfojnë me dinjitet përballë provave të jetës dhe një pakicë të zhurmshme, dallkaukësh, llafazanësh e parazitësh që në gjithë historinë e tij e kanë penguar e turpëruar këtë popull në rrugtimin e vet të mundifshëm, shkruan kryeministri i vendit Edi Rama në një postim në rrjetin social Facebook. Dalin në dritë të tjera detaje nga atentati me breshëri plumbash, por fatmirësisht pa viktima i ndodhur në Bulqiz. Si pas protagonistave kryesor të ngjarjes, familje Tollja dhe Zeneli kanë konflikte të vjetra për fabrikën e ferokromit në Tërnov. Kushërin Tollja e kanë identifikuar autorin dhe kanë deklaruar për policinë lokale se ai ishte Besmir Zeneli. Bulqiza u trondi ditën e djeshme nga një atentat që dështoi. Ngjarja ndodhi rreth orës 14:40 në hyrje në aksin Bulqiz Peshkopi, por fatmirësisht asnjë prej plumbave të lëshuar nuk ka prekur dy të afërmit. Shënjestra ishte i Ritollja dhe po qarkullonte me makinë me të afërmit e tij, Shaban Tolljan, kur mjeti i tyre është shëlluar me breshëri automatiku nga një person identifikuar si Besmir Zeneli. Sipas protagonistëve kryesor të ngjarjes, familjet Tollja dhe Zeneli kanë konflikte të vjetra për fabrikën e ferokromit në Tërnov. Në momentin që policia e Bulqizës dhe forcat shqiponja në Dibër, të cilët menjëherë kanë ngritur posto bllloqe në qafë Boall dhe në fush Bulqiz, autori në afërsi të teqës Bulqiz ka braktisur makinën dhe dyshohet të jetë ngjitur në mal për të shmangur arrestimit. Kushërit Tollja e kanë identifikuar autorin dhe kanë deklaruar për policinë lokale se nuk është hera e parë që Besmir Zeneli i ka sulmuar me armë dhe fizikisht për çështje të
pronësisë mbi fabrikën e pasurimit të kromit në Pulqis. Zyrtar të policisë bën të ditur se rreth orës 14:30 janë njoftuar për ngjarjen e ndodhur në një segment të rrugës së Arbrit në afërsi të qytetit të ri Pulqis. Shtetasimi iniciale BZ, duke drejtuar automjetin e tij në lëvizje sipër, ka parakaluar dhe më pas ka goditur automjetin tip Land Rover ku lëviznin shtetasit Eri Tollja dhe Shaban Tollja, kushërin me njëri tjetrin dhe më pas dyshohet se ka qelluar me armë zjarri drejt automjetit. Thënë drejtuesit e policisë në Dibër, dy kushërit Tollja janë shoqëruar në komisariatin e Bulqizës për të marrë në pyetje në mënyrë që të zbardhen motivi i ngjarjes, ndërsa Zeneli është padhur në kërkim nga policia e shtetit. Rëndohet sërish bilanci COVID-19 në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditësimit të të dhënave konfirmoi se në 24 orë janë regjistruar 19 viktime dhe 711 raste të reja pozitive. Ndërsa lajmi i mirë është se janë raportuar si të shëruar 721 qytetar. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë njofton sot 20 nëntor 2020 do të jetë në fuqi masat e reja për komunat e vendit. Sipas kategorizimit të ri lidhur me numrit e të infektuarve në 100.000 banor, duke u ndarë në zonat të kuqe me rrezikshmëri të lartë infektimi, ku ndodhen edhe rastet më të larta pozitive, zonat të verdha me rrezikshmëri mesatare dhe zonat të gjelbra me rrezikshmëri të ulët të rasteve të infektuarve. Në zonat e kuqe bëjnë pjesë komunat me rrezik të lartë apo komunat me mbi 151 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë janë rreth 18 komuna: Prishtina, Fush Kosova, Gjilani, Obiliqi, Gjakova, Shtimja, Podujeva, Peja, Ferizaj, Mitrovica Jugut, Vushtria, Lipjani, Vitia, Zveçani, Leposaviqi, Zupin Matoku, Mitrovica Veriu dhe Kamenica. Në komunat me rrezikshmëri të lartë, aktiviteti ekonomik do të mbyllet nga ora 19 e mbrëmjes deri në orën 5 të mëngjesit, dhe në këto orar do të ndalohet edhe lëvizja lirë me orë policore. Ndalohet hyrje-daljet në këto komuna nga ora 7 deri në orën 5 të mëngjesit. Për thyrjen e masave do të ketë ndëshkime me gjop. Në zonën e verd bëjnë pjesë komunat me rrezik të mesëm, apo komunat prej 76 deri në 150 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë janë 14 komuna: Prizreni, Klina, Deçani, Drenasi, Malishev, Suareka, Novobërda, Graçanica, Raniliku, Parteshi, Kaçaniku, Klokoti, Rahoveci dhe Skënderaj. Në komunat me rrezik të mesëm, operatorët ekonomik lejon të punojnë nga ora 5 të mëngjesit deri në orën 18 të mbrëmjes, me staf të reduktuar, ndërsa pas këtij orari gastronomisë lejohet funksionimi vetëm me delivery, shërbim në shtëpi, ndërsa qytetarëve nuk i ndalohet lëvizja e lirë. Në zonën e gjelbërt bëjnë pjesë komunat me rrezik të ulët apo komunat prej 1 deri në 75 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë bëjnë pjesë 6 komuna: Mamusha, Dragashi, Shtërpca, Juniku, Istogu dhe Hani e Lezit. Në komunat me rrezikshmëri të ulët, operatorët ekonomik do të lejohen të punojnë nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 20 të mbrëmjes, ndërsa pas këtij orari gastronomia mund të punojë me metodën delivery, shërbimi në shtëpi, ndërsa qytetarëve nuk u ndalohet lëvizja lirë. Eci me të tjera informacione. Kërkesa e presidentit serb Aleksandar Vučić për të vizituar Kosovën është refuzuar nga institucionet e Republikës së Kosovës. Lajmi është dhënë nga ministra e punëve të jashtme dhe diasporës. Ministra e punëve të jashtme tha se kërkesa e presidentit Vučić për të vizituar Kosovën vjen në një kohë kur në Serbi po kryhen gërmime pas zgjedhjeve të eshtrave të shqiptarëve të vrarë masakruar në luftë 21 vjet më pas. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka dërguar një kërkesë në institucionet e qeverisë së Kosovës për të kryer një vizitë së bashku me kreun e zyrës për Kosovën në Serbi, Peter Petkovi, ministrin e punëve të jashtme Aleksandar Vulin dhe Marko Gjuric në Prishtinë. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Punëve të Jashtme për mediat kosovare. Të njëjtën kanë kërkuar leje për vizitë Petković, Vučić, Vulin dhe Gjuric,
thuhet nga Ministria e Punëve të Jashtme, ndërkohë që Ministria e ka refuzuar këtë kërkesë të pushtetarëve të Serbisë. Kjo kërkesë e Vučić ka ardhur pas gjetjes një varrese masive në Serbi, ku dyshohet se janë varrosur trupat e shqiptarëve të vrarë gjatë luftës. Kërkesa e tij vjen pas deklaratës së bujshme për luftë, ku shpreh se konfliktet e ngrira mund të shpërthejnë, por duke shtuar se Serbia dëshiron një zgjidhje kompromisi me Kosovën. Ata në Kosovë kanë problemet e tyre dhe arsye përse shpikin. Deklarata ime ka qenë e qartë, kam folur që të shmangim një politik të konflikteve të ngrira dhe kam thënë që edhe konflikti në Karabah ka qenë i ngrirë dhe është shkrirë. Konflikti i ngrirë do të nënkuptonte se kushdo në të ardhme mund na sjellë deri tek një katastrofë dhe konflikt. E këtu, unë kam shprehur dëshirën që të krijojmë paqe dhe të bëjmë zgjidhje të kompromisit. Për të gjithë, kjo ka qenë e qartë, madje në Serbi, më kanë akuzuar për politik tradhtie. Ata kanë arsyet e tyre, por mua është më rëndësishme që të ruajmë paqen pasi kjo është dhe do të ngelet politika e Serbisë. Rëndohet sërish bilanci COVID-19 në Kosovë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditshimit të dhënave konfirmoi se në 24 orë janë regjistruar 19 viktima dhe 711 raste të reja pozitive. Ndërsa lajmi mirë është se janë raportuar 721 qytetarë të shëruar plotësisht nga virusi. Kosova ka shënuar një tjetër rekord të ri viktimash nga COVID-19 në 24 orët e fundit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike gjatë përditshimit të dhënave konfirmoi se 19 qytetare kanë humbur betejën me virusin, duke çuar kështu në total numrin e viktimave që prej fillimit të epidemisë në 904. Viktimat e shënuara mësohet se kanë qenë të grupmoshës nga 52 vjeç deri në 80 vjeç. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 1633 testime për persona të dyshuar të prekur dhe kanë rezultuar pozitiv 711 raste të reja. Prishtina ka vjuar të mbetet vatra më e nxehtë e infeksionit, ku në 24 orë raportohet se ka regjistruar 309 raste të reja pozitive, duke u pasuar dhe nga Peja me 63 raste të reja infektimi. Tashmë në total Kosova ka 33.588 raste pozitive me COVID-19, ndërkohë që janë testuar në total 129.355 persona të dyshuar të prekur. Gjatë 24 orëve të fundit raportohet se janë shëruar 721 pacient, duke quar kështu numrin total të të shëruarve deri më tani në 20.493, ndërsa numri rasteve aktive në Kosovë është aktualisht 12.191. Teksa vendi po përballet me një shtim të rasteve dhe viktimave, Ministria e Shëndetësisë në Prishtinë njoftoi se nga 29 tori 2020 do të jenë në fuqi masa të reja për komunat e Kosovës sipas kategorizimit të ri lidhur me numrin e të infektuarve në 100.000 banor. Ministria e Shëndetësisë në Kosovë njofton sot 29 tor 2020 do të jetë në fuqi masa të reja për komunat e vendit, sipas kategorizimit të ri lidhur me numrin e të infektuarve në 100.000 banor. Duke u ndarë në zona të kuqe me rrezikshmëri të lartë infektimi, ku ndodhen edhe rastet më të larta pozitive, zona të verdha me rrezikshmëri mesatare dhe zona të gjelbra me rrezikshmëri të ulët të rasteve të infektuarve. Në zonat e kuqe bëjnë pjesë komunat me rrezik të lartë apo komunat me mbi 151 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë janë rreth 18 komuna: Prishtina, Fush Kosova, Gjilani, Obiliqi, Gjakova, Shtimja, Podujeva, Peja, Ferizaj, Mitrovica Jugut, Vushtria, Lipjani, Vitia, Zveçani, Leposaviqi, Zupin Matoku, Mitrovica Veriu dhe Kamenica. Në komunat me rrezikshmëri të lartë, aktiviteti ekonomik do të mbyllet nga ora 19 e mbrëmjes deri në orën 5 të mëngjesit, dhe në këto orar do të ndalohet edhe lëvizja lirë me orë policore. Ndalohet hyrje daljet në këto komuna nga ora 7 deri në orën 5 të mëngjesit. Për thyrjen e masave do të ketë ndëshkime me gjop. Në zonën e verdhë bëjnë pjesë komunat me rrezik të mesëm, apo komunat prej 76 deri në 150 të infektuar në 100.000 banor brenda javës. Në këtë zonë janë 14 komuna: Prizreni, Klina, Deçani, Drenasi, Malishev, Suareka, Novobërda, Graçanica, Ranilliku, Parteshi, Kaçaniku,
Klokoti, Rahoveci dhe Skënderaj. Në komunat me rrezik të mesëm, operatorët ekonomik lejon të punojnë nga ora 5 të mëngjesit deri në orën 18 të mbrëmjes, me staf të reduktuar. Ndërsa pas këtij orari, gastronomisë lejohet funksionimi vetëm me delivery, shërbim në shtëpi, ndërsa qytetarëve nuk i ndalohet lëvizja e lirë. Në zonën e gjelbërt bëjnë pjesë komunat me rrezik të ulët, apo komunat prej 1 deri në 75 të infektuar në 100.000 banor, brenda javës. Në këtë zonë bëjnë pjesë 6 komuna: Mamusha, Dragashi, Shtërpca, Juniku, Istogu dhe Hani e Lezit. Në komunat me rrezikshmëri të ulët, operatorët ekonomik do të lejohen të punojnë nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 20 të mbrëmjes, ndërsa pas këtij orari, gastronomia mund të punojë me metodën delivery, shërbimi në shtëpi, ndërsa qytetarëve nuk u ndalohet lëvizja lirë. Do të ecim me të tjera informacione nga rajone. Qeveria e Maqedonisë së Veriut shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për 30 ditë. Vendimi hynë në fuqi të shtunën dhe vjen pas propozimit të Komitetit për Menaxhimin e Krizës. Qeveria ka në dispozicion njerëzit e ushtrisë, ndërmarrjeve publike komunale, por edhe kapacitetet e spitaleve private të cilave Ministri Shëndetësisë i kërkoi të jenë në dispozicion për të përballuar rastet e shtuara me COVID-19. Qeveria e Maqedonisë së Veriut e shpalli të premten gjendjen e krizës për të përballur me pandeminë e koronavirusit, që në javët e fundit ka shkaktuar mesatarisht vdekjen e 20 njerëzve në ditë. Shpallja e gjendjes së krizës nënkupton marrjen për nën menaxhim nga shteti të gjitha kapaciteteve dhe burimeve të komunave të vendit nga shteti, përfshir spitalet private. Spitalet dhe institucionet private shëndetësore do të menaxhohen nga shteti gjatë kësaj periudhe të pandemisë. Disa nga pronarët e klinikave private nuk e kanë kundërshtuar vendimin, por kanë theksuar se kapacitetet e tyre janë të stërngarkuara dhe pak shtretër u kanë mbetur në dispozicion. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe u takua të premte pasdite me drejtues të spitaleve private për të diskutuar mënyrën e bashkëpunimit. Mjekët e spitaleve private po ashtu duhet të vijnë në dispozicion të kërkesave të shtetit në lidhje me pandeminë e koronavirusit. Ndërkohë, autoritetet shëndetësore po e transferojnë disa nga klinikat e qendrës spitalore të Shkupit në qendrat të trajtimit të pacientëve të infektuar me koronavirus. Gjendja e krizës nuk nënkupton nacionalizmin e këtyre institucioneve private dhe ato do të kompensohen deri në 30% nga çmimi apo vlera e tregut për shfrytëzimin e burimeve të tyre, për trajtimin e pacientëve dhe ilaçet. Kjo masë që pritet të hyjë në fuqi nga dita e shtunë 21 nëntor do të zgjas për 30 ditë. Autoritetet më të larta shtetërore dhe shëndetësore thonë se pandemia e koronavirusit është jashtëzakonisht serioze dhe vendin e pret një periudhë kritike. Gjatë kësaj periudhe do të aktivizohet ushtria, e cila do të mbështesë policinë në ruajtjen e sigurisë në spitale. Shpallja e gjendjes së krizës nuk ka lidhje me ndalim qarkullimin apo izolimin e plot. Nëse ka nevojë për këtë, qeveria do të marrë një vendim tjetër. Por kryeministri Zoran Zaev tha se në këtë fazë nuk do të shqyrtohet vendosja e një mase të tillë. Për gjendjen e krizës është formuar një komitet brenda qendrës për menaxhimin e krizave, ndërsa pritet që ajo të plotësohet me ekipe ekspertësh të fushave të ndryshme në Shkup dhe në qytetet e tjera të vendit. Deri më tani 1423 njerëz kanë vdekur në Maqedoninë e Veriut për shkak të koronavirusit. Nga 51213 infektuarit me COVID-19, deri tani 19586 prej tyre janë raste aktive. Kryepeshkopi serb i Rinei humbi betejën me COVID-19, ndërkohë që së fundmi është zbuluar dhe amaneti i tij. Sipas mediave vendese, në mes të fjalëve të tij të fundit ai ka folur edhe për Kosovën, duke cilësuar si tokë shenjtë teksa ka kërkuar të mos hiqet dorë prej saj. Patriarku serb i Rinei ka lënë një amanet para se të humbte jetën nga koronavirusi. Në deklaratën e dhënë nga peshkopi të dosje, tregon se amaneti i fundit i Irinei lidhet pikërisht me Kosovën, ku ai ka kërkuar të mos hiqet dorë prej saj. Pozicioni i tij ishte shumë i qartë për çështjen e Kosovës dhe Metohis, dhe patriarku ynë gjithmonë theksoi se ne nuk duhet të heqim dorë nga toka jonë e shenjtë, Jeruzalemi. Prezreni ynë, patriarkana e Pejes, deçani ynë, Graçanica. Sa është zemra dhe shpirti ynë, se nëse heqim dorë nga Kosova dhe Metohia dhe largohemi nga këto hapësira të shenjta, ne nuk do të ekzistojmë më dhe nuk do të jemi ata që kanë qenë gjithmonë të parët tanë dhe shenjtorët tanë
dhe se do të bëhemi diçka krejtësisht e ndryshme, e huaj për ne dhe jo e veçantë për ne, ka thënë Peshkopi Teodosije. Duke folur për mbijetesën e njerëzve dhe të ardhmen, Peshkopi Teodosije vuri në dukje se vazhdimësia në Kosovë dhe Metohi nuk varet vetëm prej tyre. Ai u shpreh I trishtuar se Malezi dhe Serbia kanë humbur dy nga njerëzit më të rëndësishëm për fen, brenda një periudhe të shkurtër. Kreu I kishës ortodokse serbe Patriarku Irinej ndroi jetë nga COVID-19 me ngjesën e dëshëm. Ndikimi I tij në politikën serbe ka qenë tet I madh dhe ka qenë një nga kundërshtarët më të fortë të pavarësisë së Kosovës. Do të ecim me të tjera informacione do të vijojmë lajmet nga bota. David Nabarro, eksperti OBSH-s, ka kritikuar Zvicrën se nuk po e trajtojnë situatën e pandemisë së COVID-19 si një emergjencë kombëtare, ndërsa theksoi se masat e marra janë gjysmake. Sipas Nabarro, situata në Zvicër është jashtëzakonisht serioze dhe autoritetet kanë dështuar, ndërsa shtoi se Zvicra me shumë mundësi do të përballet me një val të tretë infeksionesh në fillim të vitit 2021. Komuna e Krotonës në Itali ka dhënë alarmin në mediat sociale për shkak të një të ashtuquajtur e bombe moti që ka sjellë një përkitësim të menjëhershëm të kushteve atmosferike me rreshje të dendura të pasuara nga vërshime të befta uji. Autoritetet u kanë bërë thirrje banorëve të qëndrojnë në shtëpi për sigurinë e tyre dhe për të mos penguar operacionet e mjeteve të transportit. Komuna e Krotones në Itali ka dhënë alarmin e kuq për motin pas një përkeqësimi të menjëhershëm të kushteve atmosferike me rreshje të dendura të pasuara nga vëshime të befta uji. Mediat flasin për një ciklon. Pothuajse 200 mm ka rënë midis orës 7 dhe 8 të mëngjesit, duke krijuar shqetësime të mëdha dhe përmbytje në Krotone të Italisë. Qindra ndërhyrje shpëtimi janë realizuar nga brigadat zjarfikse dhe mbrojtës civile për të ndihmuar njerëzit të bllokuar në makina. Rrugët kryesore në Tufolo, Farina, Travinello dhe Margarita janë të përmbytura. Gjysma e qytetit është mbuluar nga 1 metër uji. Raportojnë mediat vendase dhe situata në orë të vazhdim duhet se do të vijë duke u përkeqësuar. Autoritetet u kanë bërë thirrje banorëve të qëndrojnë në shtëpi për sigurinë e tyre dhe për të mos penguar operacionet e mjeteve të transportit. Situata për orët e ardhshme për shumë gjasa do të mbetet serioze. Krotona për momentin është paralizuar nga shirat. Teksa cikloni, I cili është mes I dukshëm nga sateliti, do të lëviz shumë nga dalë drejt jugut. Donald Trump I largohet çdo ditë më shumë një mandati të ri presidencial pasi zyrtarët në Michigan treguan se do të vazhdonin me vërtetimin e rezultateve të cilat I nxjerrin fitues Joe Biden. Agjencia e zgjedhjeve në Michigan rekomandoi që rezultatet e 3 nëntorit të certifikohen javën e ardhshme. Ndërsa orët kalojnë, presidenti aktual I largohet çdo ditë më shumë një mandati të dytë presidencial. Pas certifikimit të rezultatit në Georgia, Donald Trump ndeshi në një pengesë tjetër për të përmbysur fitoren e Biden, pasi zyrtarët në Michigan treguan se do të vendosin me vërtetimin e rezultateve. Agjencia e zgjedhjeve në Michigan rekomandoi që rezultatet e 3 nëntorit të certifikohen javën e ardhshme. Rekomandimi u postua në internet me njoftimi zyrtar për mbledhjen e SHN-s të autoritetet vendase. Byroja shtetërore e zgjedhjeve tha se 83 qarqet e Michigan kishin dërguar rezultatet e tyre të certifikuara në Lansing. Ashtu si në zgjedhjet e kaluara, disa juridiksione bën gabime në raportimin e rezultateve jo zyrtare natën e zgjedhjeve. Këto gabime I atribuohen të gjitha gabimeve njerëzore në funksionimin e mjeteve të përdorura për të raportuar rezultate jo zyrtare. Nuk ndikuan në tabelën aktuale të votave dhe u identifikuan dhe korrigjuan ose para ose gjatë në numërimit, thuhet në rekomandim. Biden mundi Trump me më shumë se 150.000 vota, duke forcuar pozicionin e tij si I zgjedhuri për president. Pas një vargu humbjesh në përpjekjet e tij për të sfiduar rezultatet e zgjedhjeve, ekipi I Trump shpreson të bindë legjislaturat e kontrolluara nga republikanët në shtetet kryesore, që të injorojnë rezultatin dhe të deklarojnë atë fitues. Ndër taktikat e përdorura së fundmi, thirrje telefonike personale të presidentit me zyrtarët lokal të zgjedhjeve që përpiqen të anullojnë certifikimin e zgjedhjeve në Michigan, përpjekjet e një sfide ligjore në Pennsylvania, të mos respektoj votën popullore dhe presionin ndaj zyrtarëve të zgjedhur në Arizona për të vonuar certifikimin e votave.
Ekspertët i shohin këto si përpjekjet e fundit të dëshpëruara nga ekipi i fushatës së presidentit Trump. Megjithatë, nuk ngurojnë të theksojnë se dëmi Trump po i bën demokracisë është i jashtëzakonshëm. Universiteti i Oxfordit ka publikuar një studim në të cilin thuhet se personat e infektuar me COVID-19 kanë imunitet që mos të reinfektohen sërish të paktën për 6 muaj. Në studim kanë marrë pjesë rreth 12.000 punonjës të kujdesit shëndetësor nga ata që u infektuan me COVID-19. Asnjë nuk u reinfektua brenda kësaj periudhe afatshkurtër. Një studim nga Universiteti i Oxfordit ka dalë në konkluzionin se nëse infektoheni me COVID-19, nuk ka më shumë të ngjarë që të infektoheni sërish të paktën për 6 muaj. Rezultatet të tilla janë tejet pozitive për më shumë se 55 milion të infektuar në shkallë globale. Në studim, përfshihen 12.000 punonjës të kujdesit shëndetësor nga ata që u infektuan me COVID-19. Asnjë nuk u reinfektua brenda kësaj periudhe afatshkurtër. David Eyre, profesor në sëmundjet infektive në Universitetin e Oxfordit, i cili punoi gjithashtu edhe në studimin e bërë, tha, "Ky është me të vërtetë një lajm i mirë, sepse ne nuk mund të jemi të sigurt që të paktën në një periudhë afatshkurtër, shumica e tyre që kanë mbijetuar COVID-19 nuk do të infektohen përsëri. Studimi po vijon ende për të zbuluar nëse mbrojtja nga infeksioni zgjat më shumë." Profesori u shpreh gjithashtu se pasi ndoi që njerëzit e infektuar për 6 muaj të gjithë studiuesit ishin të jetur për të ndarë rezultatet e tyre, ndërkohë që dy nga vaksinat, ajo e Pfizerit dhe Moderna, ka treguar efektivitet deri në 95% në fazat përfundimtare të studimit. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë në takofshim.